Ushtria Ukrainase duket se ka nisur ta çojë luftën në territorin rus, një zhvillim i papritur ky për vendin që deri më tani ka qenë në pozicion defensiv. Autoritetet ruse u detyruan të vendosin dy fshatra në situatë emergjence dhe të evakuojnë 10 banor lokal për shkak të bombardimeve ukrainase në zonë, raportojnë mediat ruse. Ria Novosti thot se 4 persona u plagosën nga një shpërthim pranë fshatit Zhuravljovka, një sulm që sipas saj e kishte origjinën nga brenda Ukrainës. Këtë e pohon dhe Interfax, sipas të cilit, si Zhuravljovka, ashtu dhe fshati tjetër, Njekotejevka, u vu në gjendje të jashtëzakonshme. Rreth 180 persona atje thuhet të jenë evakuar drejt qytetit të Belgorodit si rezultat i një shpërthimi në një depo municioni. Fox News shprehet se nuk mund të verifikojë në mënyrë të pavarur sulmin e raportuar, megjithëse raportet për një episod të tillë, që në fakt përbën një hap të madh prapa për Rusinë, e kishin origjinën nga vetë mediat shtetërore ruse. Incidenti vjen në kohën kur ushtria e Moskës nisi të ridislokojë disa trupa në Ukrainë, si dhe në sfondin e bisedimeve të paqes që po zhvillohen në Turqi, me Rusinë që pretendon se po angazhohet për të lehtësuar sulmet dhe Ukrainën që këmbgul për një zgjidhje përfundimtare, e cila të përfshijë neutralitetin ushtarak në këmbim të antarësimit të plotë në Bashkimin Evropian.